Mam, qa ki? Që u bu kështu, mam? Nur. Nur. Qika jem s'po di as qysh me të kallzu. Më fol oj mam, qa u bu? Kallzom, qa u bu? Babi ka dalë prej burgit. Qysh? Prapë më ka rrejt, Nur. Më ka gjujt për zidi. Prapë më duhet me dhanë deklaratë. Enver boll mo. A hiç s'po të vjen marre? Çka je tu dasht prej meje? Boll kom hek prej teje çdo ditë, çdo natë. Veç bërtima, rrahje. Edhe kjo s'është tu të mjaftu. A, unë u bona tash fajtor, a? A po harron kush t'ka mojt, kush t'ka ushqy, kush t'ka vesh? Ti kurrë pe s'ke bo kurgja pa mu? E tash, tash je bo trimnish. E, mos harro ti je gruaja jem. Mos gabo ti me kërcnu burrë, mos guxo me prek nonën teme mo. Krejt jeta jote është bo ferr prej teje. Ti burrë s'je, ti je bishë. Nur. Shpirtat e mi, qa u bo kështu? A ju ka ngu dikush? O, qike, o, njerën, kush ta ka bo kështu ftyrën? Hajde, hajde, hajde me nonën, hajde me nonën. Baba, baba ka dalë prej burgut e ka rreh nonën apet. Ku? A lshu prej burgut ai kafsha. Mas gjithë asoj që ka bo, është lshu prej burgut. E more zot. E unë menojsha se drejtësia na nimon. Oh, qika je. Oj motër, pse po kan, a ka marrë sot axha Enver? Jo, Luçka jem, mos u mërziti. Hajde të përqafi pak. Du me të kallzu diçka. Po nëse ai që vjen, nëse ai që na gjen, unë kam i thonë, qa po lyp këtu? Non. Fol qika. S'po di prej ku me ja nis. Po më doket që gjithçka është tu m'ra përmi kry. S'po di a m'u marrë me burrë, me vjehrr, a me qikën. Hajde bi, fol me nonën. Fol krejt qa problem që ashtu do vjehrra. Nonë, Feridja gjithë e mbron Enverin. Edhe kur më ka rrejt. Edhe para syve të saj kur më rrejke. Babajka është burrë, ka halle, duhet me kuptu. Oj Nore, pse s'po fol, veç jam tu të pa krejt mërzitur. Çka ki? Jo, trem. Ti je i vogël. Po je shumë i mençëm. Kom përjetu sene që asnjë fmi s'ka drejt mi përjetu. Kallzo Norë, s'ka dert as që jam i vogël, motër unë ty t'kam. Unë ty du, po unë nuk du me t'pa qështu. Alo? Po, alo, kush është? Enveri. Enveri? Po, thash me fol pak. E, nuk ka asgjë mes nesh. Po, familje, po... Ti po më ngatërron, Ti nuk e kupton, nuk ka me mujt me m'ndal kush. E nëse Nura edhe Vjosa nuk heshtin, betohem që ka me... Çka? Çka ka me? Mos kërcno, po qetësohu, se nuk ka me ndodhë. Ti nuk ki me guxu me prek familjen e kësaj shpije. Ti je i rritun, po nuk ki drejt me kërcnu fmit. Djalin e vogël, a? Pa i vogël është. Po kur të rritet unë kam me i tregu kush komandon. Norë, tash çdo sen ka ndryshu. Nuk kena me i lënë gratë e tjera me përjetu dhunë që shkom përjetu unë. Nuk kena me hesht ma kurrë. Po, nonë. Çdo fjalë e jonja, çdo vepër e jonja ka me pas rëndësi. Kena me kallzu që dhuna nuk o zgjidhje. Një gru s'duhet m'u friksu. As për veten, e as për fëmijët e saj. O nan, O dali jem, zemra nonës. O biri jem. Po më duket koke lodhë, qysh ke kalu në shkollë? Mirë, po po na jepin kohëve fundi shumë detyra, bre diçka. O dali jem, hajde. Leotrim, ngo nonën. Nona ta ka dhënë përgjegjësi të madhe. Me u rrit me u bo burrë, po m'u bo i meçëm. Jo m'u rrit dhunus e me i tut gratë, po me respektu. Me mësu e me u shkollu. E kuptova nonë. Kam m'u kon burrë, amo jo dhunus. Po të premtoj që kam m'u kon një burrë i mençur. Ky është djali jem. Ti duhesh me ditë, forca e burrit nuk vjen veç prej grushtit, po vjen prej zemrës dhe prej menjes. Kur e mbron dikon me respekt e me dashni, atëherë ti ki fuqi djali jem. Premtoj o nonë, se këto fjalë kam i rekujtu. Nuk kam i harru kurrë.